Fluturimi drejt Mostarit, ku duhet të merrte pjesë në konferencën ndërkombëtare, ishte i fundit për ish-presidentin e Maqedonisë së Veriut Boris Trajkovski dhe delegacionin tetantarësh. Të dyja hetimet për rënjen e aeroplanit vunë në dukje gabim të pilotëve dhe mangësi të sistemit. Megjithatë, në opinion kanë mbetur dyshime për rrethanat në të cilat humbi jetën presidenti 47 vjeçar. Sot delegacioni qeveritar dhe i kuvendit vendosën lule në varin e tij në Butel në Shkup. Para përmendorës në Strumic, por edhe në vendin e fatkeqësisë ajrore në Bosnjë. Qeveria është e përcaktuar për politika progresive që i shpijen qytetarët dhe shtetin përpara, siç ishte edhe vizioni i presidentit të ndjerë Boris Trajkovski. Përcaktimet për shoqëri të përbashkët, në të cilën qytetarët jetojnë dhe punojnë së bashku, pavarësisht të dallimeve etnike, fetare dhe të tjera, në paqe dhe në shtet të respektuar ndërkombëtarisht, integruar në familje demokratike të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian, janë shembull për leadership të guximshëm dhe të mençur, të bazuar në vlera. Boris Trajkovski qëndroi në krye të shtetit më shumë se 4 vite, kandidat nga radhët e VMRO DPMNE-s, i zgjedhur në vitin 1999, politikan i arsimuar në fushën e së drejtës dhe teologjisë, i cili arriti të imponohet si figurë pajtimi në shoqërinë e ndarë. Leadershipin e tij e ndërtoi në periudhën e krizës së refugjatëve në Kosovë në fund të viteve të 90-ta, por edhe gjatë konfliktit në vend në vitin 2001. Trajkovski konsiderohej politikani i moderuar me angazhime për dialog ndëretnik, është njëri nga nënshkruesit e marrëveshjes paqësore të Ohrit, me të cilën u parandalua eskalimi i përplasjes së armatosur në mes forcave maqedonase të sigurisë dhe ushtrisë çlirimtare të shqiptarëve në vitin 2001.